Gjatë i përgjigjet prer ministrit grek, nuk ka vullnet politik që nxjerr Beleri nga burgu. Ministria jashtme Olta Gjatskaj është përgjigjur me njëherë deklaratës së homologut grek Jorgo Gjerapetriti, pasi ky i fundi deklaroi se çështja e Belerit është vullnet politik dhe se sipas tij betimi si kryebashkiak s'ka lidhje me drejtsinë. Në një reagim, Gjatska thotë se kjo çështje është në dorë të organeve të reja të drejtsisë, të cilat tashmë kanë folur qartë me vendimet e tyre. Çështja e betimit të kryebashkiakut të ndaluar nga drejtësia është një çështje e drejtësisë, jo e qeverisë shqiptare, as e qeverisë greke, deklaron ministrja Gjatska. Kryediplomatia shqiptare shton se nuk ka vullnet politik që e nxjerr nga burgu Fred Belerin, apo që t'i dërgoj atij noter për t'u betuar brenda qelisë së burgut.